Streha e kafshëve në Tufin është një opsion shumë i mirë dhe i sigurt për të gjithë ato që nuk kanë një vend ku të lënë kafshët e tyre kur nisen me pushime. Kryetari i Bashkisë së Tiranës, Erjon Veliaj, vizitoi strehën e cila është ndërtuar sipas standardeve të Bashkimit Evropian për trajtimin e kafshëve, nga ku bëri dhe një apel për qytetarët. Një njeri që lëshon kafshën rrugë do thotë se s'ka trajtuar sendar të familjes. Dhe nëse ky është një rast ekstrem, është më mirë që ta sjellin këtu për adoptim dhe të kujdesemi ne gjatë verës sesa ta lëshojnë rrugë ku bëhet jo vetëm prej infeksioneve, jo vetëm sjell problematika të tjera të ndotjesë të kazanëve të kafshëve që ushqehen në rrugë, por edhe një histori me higjienë në këtë temperaturë 40 gradë, e cila është absolutisht e rrezikshme, absolutisht e rrezikshme. Thirrja për gjithë qytetarët është mos i braktisni kafshët shtëpiake. E kuptoj që të gjithë duan të ikin me pushime, por nëse keni thënë që është antar i familjes, silluni siç keni folur që është antar i familjes dhe mbajeni në shtëpi, ose në shtëpinë e pushimit ose në udhëtimet tuaja kafshën e shtëpisë. Nëse kjo bëhet absolutisht e pamundur, është më e ndershme që ta dorëzoni atë kafsh për adoptim. Streha ka një kapacitet prej 400 kafshësh, ku ofrohen disa shërbime për trajtimin e tyre nga vaksinimet, trajtimet antiparazitare, deri tek operacionet e ndryshme. Në këtë ambient, kafshët marrin për kujdesjen e nevojshme deri kur gjendja e tyre të jetë stabilizuar, ku edhe mund të u bashkohen kafshëve të tjera.